Një histori e tillë tek parat e korrupsionit? Follow the money. Është shprehje gazetareske. Nuk e kanë shpikur as FBI, as organet tjera gjithë zbatuse. Problemi që ndronë, ne jemi trajnuar gjithë gjithë se kohë, janë gati 12 milion euro trajnime, ngritet e kapacitetet, sidomos për strukturat e posaçme, qoftë spaku, qoftë BKH-ja, për këtë punë. Tani jemi në fazën ku duhet të japin prova për këtë. Dhe nuk e di, po në rastet konkrete këto gjëra, nëse do të shikohen në këtë prizëm siç ne po flasim, mund të përfitojnë edhe nga ana e spakut. Nëse do ketë indicie vërtet që ka afera të tilla ku lekët janë dhe vazhdojnë kanalizohen dhe dalin deri sa i merrte një pastruse, pse jo? Mund të tohen edhe nga spaku. Domethënë në çpik mund të hyjë spaku. Në çfarë duhet të ndodhi në veti? Në rastin konkret që spaku ta marrin në dorë. Në rastet që ka një lidhje për afera korruptive patjetër.